Te kjo qesme, në anë të rrugës në Berdic, jo vetëm nga ky fshat, por edhe nga Trushi, Dajqi, Velipoja, vinë me bidona për të siguruar ujin e pishëm. Një pjesë nuk kanë ujësjellës prej vitesh, si Dajqi, ku rrjeti ujësjellësit ka dalë jashtë përdorimit nga përmbytjet e vitit 2010. Të tjerë nuk I besojnë shumë pastërtisë së ujit ku banojnë, ndaj ndalojnë këtu dhe mbushin bidonat, të sigurt se uji I kësaj qesme është shumë I pastër. Vitesh vi me mushim këto 2 pleqena, vi me mushim këy 2-3 ditë. Na ka pëlqy ky uj. Ka Trushi, ka Dajqi, prej ton vendeve prej anaj vim. Shkon uj, uj gropash. Nuk pijet në Dajqi uj si del prej kanalit e prej. Shumë keq. Ai mushet e uj kry jave blavin, bidona, shishe, unë zdi ku I lojnë ton ata hen, si bata të në kohokolla I uj. Prej Dajqi të vinë me mush uj të se kë ashtu uj mirë, ashtu uj pishëm edhe me të thonë drejten ashtu uj I kontrolun. I bom laborator, ka dali pishëm. Nuk është hera parë që rastin e këtë qezme edhe ultimi I banorve të nën Shkodrës me 10 kilometra për të siguruar ujë të pishëm e cilësi trajtohet në media. Kjo për faktin se ujë I pishëm është një shqetësim që tregon se ka nevoj për investime të konsiderueshme në rrjetin e ujësjellësit. Janë investime që nuk mund të përballohen as nga një ndërmarrje ujësjellësi, as nga një bashki, prandaj kërkohet që të planifikohet nga buxheti I shtetit me më shumë fonde në këtë drejtim. Nuk mund të vazhdohet më në Meshiren në një qezme në anë të rrugës.